njerëz që shohin sjelljen e politikanëve në Shqipëri kishin bërë përpara disa ditësh një ngjashmëri me pamje të gjesteve, të gestikulacioneve që janë 93% e sjelljes njerëzore. Vetëm 7% janë fjalë. Shikoni sa shumë është 93% e shumë. Midis zonjës Spiro Palli dhe kryeministit, të cilët kishin, me thënë të drejtën, shumë gjeste të një lloj. Nuk është kjo ajo që më bën mua të t'ju bëj një pyetje. Nuk është rasti i parë. Jo vetëm kaq, po jo vetëm kaq, po unë duhet të bëj një pyetje dashi. Pra ju keni patur këtë përballje me kryeministin Berisha, po atë ditë ju e keni kundërshtuar ashpër dhe keni dashur të largoni, ai ju bën ministër, po? Jo. Unë isha ministër, Berisha ishte president, kryeministri ishim. Nëse unë i dorëzova Çelësot e pyetja në këtë rast është kjo. Pse e kanë të vështirë njerëzit që punojnë me një kryeministër t'i thonë atij ca fjalë të vërteta në emër të dashurisë xhanam, për ta ruajtur në pushtet për shemb. Deri aty mund të shkosh. Ti thuash që 1 2 3 4 5 pse e kanë të vështirë? Do të thonë, pse ti je ti, ti je njeriu në parlament dhe mos zgjedh ti thot këtë njeriu ca fjalë. Për çfarë friksohen? Çfarë i gjen ata? Çfarë ju gjeni juve për këtë? Ja. Nëse këtu ka shumë faktorë. Kjo nuk është kaq sipërfaqësore. Kjo vjen nga thellësia e të qenit tonë, domethënë shqiptarëve, Ballkanit, e mungesë demokracie, mungesë lirie, domethënë shumë vjeçare kjo, nuk është zorzohet në një skllavrim psikoshpirtëror për veç të tjera. Sigurisht, domethënë po ti bëjmë, domethënë po të hyjmë këtu në antropologji sociale, da shikojmë që këtu rrënjët janë shumë thella për këtë punë. Me gjithë unë po marrë ambientin tonë me këtë pak demokraci që kemi, se pak kemi, për të thëmë dhe, edhe pak histori demokratike kemi ne, për të bërë të krasushëm me tjere. Nësë kemi bërë 30 vjetë, protagonistët kërësor janë po ato, janë, me i farme njërë, po e gjeneratë. Apo flasim e a unë që jam këtu, kam qënë që ditë në parë. Berisha, po sigurisht, edhe Zoti Rama është atje që ditë në parë. Do të thonë shumica e këtyre edhe Zoti Meta është atje, do të thonë po njëra gjeneratë. Do të thonë ideja është që ky vend prodhon këtë sjellje, do thonë. Po sjellje një kjo gjeneratë nuk mund dalë për te limiteve të vetëm. Edhe ne në një farë mënyrë ta thash brenda kësaj psikologjie shoqërore që unë do të them gjë që kam thënë shpesh herë, po që është racionale, më thon drejt. Demokracia është sistemi i shumicës, më thon. Tash shumica këtu në Shqipëri, më thon drejtën, tenton ka e keqja, jo e keqja në thojza. Do më thëmë. Si me thënë, shumica në Shqipëri tenton të gaboj, do jo, të vështi? Jo, tenton të gaboj. Si me thënë, në raport me demokracinë i bie që tjetë nga pjesa e prapambetur, së për i vepjes. Do më thëmë, demokracia është një sistem urban. Ka lindë në Athinë e vjetër, me Periklionët. Nuk ka fshati nevojë për demokraci. Ne jemi shumica fshatarë. Që nuk e ndjejmë nevojën e demokracisë. Pjesa urbane, po jo urbane thjesht se banon ti në qytet. Urbanizuar nga mendimi, prit ma e deri në fund. Pjesa e cila duhet të jetë demokracia ka nevojë për arsimim, po ta. Ne jemi shumica të parë. Demokracia ka nevojë për shtresë mesme, që të jetë e qëndrueshme. Ne jemi shumica të varfër. Atëherë po të votojnë këto, shikoni jo në mënyrë të drejtë, i bie që shumica në rast se fiton pjesa e keq. Tash ku duhet ishe fati jonë i lumtur që shpesh herë nuk e kanë kombë. Duhet ta plotësoj këtë, duhet ta plotësoj këtë qasjen tënde me pyetje direkte këtu. Është e vërtetë që kur ti je për ministër, kur takoje njerëz që duhet të fillonin punë, i pyesje jo për shkollën e lartë, por për shkollën e mesme dhe po normal, edhe kjo. Jo vetëm ka dhënë biles jam shtyrë, kam pyet. Unë kam menduar që i fëmijët në punësve, që biles më kanë akuzuar për këtë punë, që ti bën reaksionarin, bën lokalisi, nuk i don tharp. Absolutisht është e vërtetë. Unë kam dashur të shkoj deri në fund, respekti për qytetin shqiptar. Në qoftë se ti je i biri një inxhinieri, sigurisht unë besoj që ti do ta bësh më mirë në punësinë. Në qoftë se ti je i biri doktorit, sigurisht unë gjykoj që mund të bësh më mirë një lloj mjekësie. Dashi, mund të të akuzojnë për racizëm në mënyrë fare të. Shikoj tashi, unë kam gjykuar këtë punë dhe kjo nuk është e imja. Kjo është eksperjenca botërore. Qofë se du më zjedhim në punës mirë, sigurisht që unë do t'i zjedh, normalisht i fmite në punësve janë matë mirë se sa fmite trektarve, për të qërbyn shtetë. Pse? Po i biri trektarit e ka mandi në fitoj parat, marke, nuk i mjafton në roga e shtetit. Edhe kjo nuk është një diqka që i kam shpiko nërë. Kjo është në kod civilere, në kod në administratës, që nga kohë e Napoleonit.
Dhe kush më e seriozisht me shtetin do të fillojë të mendojë për të punës të shtetit. Tash në qoftë zyrë me shtetit, do ta bëjmë që kush fiton lekë, kush vjedh më shumë, le të marrin të fusin 100 lekë. Unë, me që ishte eksperienca e parë demokratike, kam mendu që të marrë më të mirë dhe mundshëm, në atë kohë të mundshëm. Dhe në fakt, s'kam pengu asnjë që vite ka rreth. Drejtori i financës e ka marrë nga s'ka parë, ka hartu, ishtë bëtë drejtori ma, pse? Ishtë idealizot. Drejtori i zyrë e ka marrë, drejtori në korqës e ka mpru këtu. Pse? Sëpse ishtë idealizot. Po ti nuk mund shkatarrosh administratën të shqipë për t'i bërë qefin partisë, apo për t'i bërë qefin krahinës tënde. Êshtë një turpi mafja. Kjo është një dëmë i mafja, është bërë shteti shqiptar me vite. Unë gjykoj që kam kontribuar në ndërtim në shteti. Kemi bërë një ministri, model që ishe punës e qështëve sociale, për e parë në Shqipëri, ka pas në punë si të më të mjësë dhe kësaj dite, fatkejsisht në nëvejgjën e këti kërë ministri e shkrin. A ka pa në një vënd në Europë, pa ministri punë e qështëve sociale, edhe shpërndau, ca ke mjekësia, ca ke financë. Në më dhënë, ta manë ajo që mendojnë njerëzit që ky lidhe me shtetin, me qështët administrative, nuk ka të bëj fare. Ky është një grup njerëzit që jeton bi propagandën dhe bi korupcionin, me marë pare dhe shtetit, kaqë. Duhet të ndërtoj ty tani për hir të bisedës tonë një skenar dhe pasaj duhet të marë mendimin. Partia Demokratike u dhoqi 8 vjetë, 4 vjetë që ty të ka qenë shumë traumatik, ka u dhequr me dorë të fort, naturisht është kritikuar fort gjatë gjithë kohës dhe kritikat që ndryuan koha i provoj të vërteta. Në momentin që Zoti Berisha del nga praktikisht pozicioni i fuqishëm dhe Partia Demokratike kalon në opozit, në qoftë të se, në krye të Partisë Demokratike, të ishte zgjedhur, me kuptohet zgjedhje të përëndshme demokratike brenda statutit, një njeri komplet i panjohur, por për të cilin njerëzit kishin mendime shumë të mira,